Shkem në një lidhje të drejtë për drejtë me Rudin Hajdarin. Një nga gjetet kryesore të këtij sondazhi, të zhvilluar nga profesionistë dhe mbështetur nga partnerë ndërkombëtar, është se 83.1% e shqiptarve e perceptojnë korrupsionin e nivelit të ulët si të përhapur ose shumë të përhapur, ndërkohë që 83.7% e perceptojnë korrupsionin e madh apo nivelit të lartë me një përhapje po të tillë. Pra, 83.7% e shqiptarve e konsiderojnë qeverinë si të korruptuar dhe nuk ka se si të jetë ndryshe. Teksa shqiptari mesatar është duke u përpjekur të mbyllë muajin mes çmimeve të rriturave, të mallrave, ushqimeve dhe shërbimeve dhe pagave më të ulta në rajon, qeveria e Edi Ramës vazhdon të paguaj miliona euro për incineratorët që nuk ekzistojnë, për koncesione të cilat nuk i japin asnjë shërbim qytetarit, vazhdon të shpenzoj para të buxhetit për luksin dhe tekat e kryeministrit. Si kur të mos mjafton të kjo, qytetarve u duhen edhe të paguen rushfet për shërbimet që ofron qeveria e të cilat u takojnë me ligj, si që konfirmon edhe sondazhi. Pasiguris nga korruptimi qeveritar i shtohet dhe pasiguria nga krimi. Sot, sondazhi thot që 70% e shqiptarve ndihen të pasigurt për shkak të rritjes së kriminalitetit në vënd. Kjo pasiguri e dyfisht është shkaktari kryesor i shpopullimit të vendit. Partia Demokratike angazhohet të përdorë të gjitha mekanizmat ligjor për të bërë mburoje qytetarve, të cilët sot po vuajnë pasojat e keqeverisjes dhe korrupsionit. Dhe i bën thirrje çdo qytetar shqiptar që të bashkohet me ne, duke denoncuar abuzime, duke marrë pjesë në protestat popullore me synim shpëtimin e vendit nga kjo qeverisje skandaloze.